Well, I think first of all, it would be to try to find the ways of introducing confidence building measures and to find the ways to Mendoj se para se gjithash do të ishte të përpiqet të gjej mënyra për të futur masat e krijimit të besimit. Të gjej mënyra për t'u afruar me komunitetin serb, që mund të ndjenjë se mund të besojnë, se institucionet janë aty për t'i mbrojtur dhe janë aty për ta, që të ndjenjë qytetar. Kjo nuk do të ketë sukses nëse bëhet si në të kaluarën me organe armbajtëse dhe polici speciale, me shpronësime ligjore dhe bazën që shohim në veri, që duket si zonë lufte. Me arrestimet që në disa raste ndodhin pa një urdhër të vërtet, pa masa shumë jo popullore që kanë ndikuar në jetesën e njerëzve, duke përfshirë edhe vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës për dinarin, duke përfshirë edhe importin e mallrave serbe që sërish prek vetëm qytetarët. Çdo gjë në krye të kësaj është narrativa që është mjaft përçarëse, sepse është e drejtuar nga Serbia, kështu që qytetarët serb që jetojnë në Kosovë dhe kryesisht në veri të saj, tani shihen në prizmin e Serbisë, por jo si qytetar të Kosovës. Kjo duhet të ndryshojë nëse vërtet doni të shihni mundësinë për të krijuar një atmosferë integrimi, por kjo qeveri nuk duket se është e interesuar për një qasje të tillë.